Po presim, për dhe një streme, për dhe një vjo, se jemi... Por, a mendoni që homoseksuale duhet të pranohen në shoqëri si individ të zakonshëm? Qëtë në regullë të keke plaka, qëtë mi, si të tjera, gjithë edhe në të më nga vrope. Por, a është e logikshme që ata t'i bjen bythës? Jo. Së është e logikshme? Jo. Por, jo, të keke plaka të shumë. Ju falenderoj për kohën që më kushtuat, thjesht kam dhe një pyetje të fundit. Po, të keke plaka. Mirë pederastët, po për lesbikët, çfarë mendoni? Pyetja shumë keq. Shumë keq? Shumë keq. Jo, zina prishnë edhe fëmijë të vegjil, kena fëmijë duke rrite në shkolle, në qerde, në kopësht. Pse të na bëjnë fëmijë të këshu ne, majnë rrugën e keqe? Ne dhëmë të mamë karaktere. Unë mendoj që homoseksualët të zhdukën dhe lesbikët të shtohen. Të zhdukën edhe duhem një rregull në qeveri, nësë të mamë të bëjtë Evropa, të jemi në rregull nga çdo anë. Në rregull. Ju lutem, mund të bëni një përshëndetje për televizionin? Po, i përshëndet, faleminderit shumë. Për intervistën? Po, Edhe thuj, përshëndesim Zum Alushin, thuj. Përshëndes, që? Zum Alushin. Zum Alushin. E puth shumë, thuj. E puth shumë. Shpresoj, thuj, të ketë sa më shumë femra. Këtë kurvare? Jo. Jo, të ketë një plaka, jo, të.